Një nga stërvitjet më të mëdha dhe më komplekse të dekadës së fundit në Europë dhe Afrikë, Defender Europe 2025 nisi disa ditë më parë në Shqipëri dhe Kosovë. Ndërkohë, Ministri i Mbrojtjes Spiro Vengu ka ndarë historinë e kapitenes Hatixhe Çollaku me uniformë amerikane, por me prejardhje shqiptare, duke e konsideruar atë një krenari të dyfisht. Vengu shpreh se kapitene Çollaku ndan përvojën e saj frymëzuese gjatë Defender Europe 25, ku bashkëpunimi me forcat e armatosura të Shqipërisë është për të jo vetëm një mision, por edhe kthim në rrënjë. Nga ana tjetër, Çollaku shprehet se ajo është pjesë e forcave kombëtare të New Jersey në Amerikë, por është me origjinë nga Peshkopia. Ka mikur në Amerikë në vitin 1999 me familjen me lotari. Familja nuk donte që të harroje as kulturën as gjuhën dhe jemi kthyer çdo verë për pushime këtu, por pasi u futa në ushtrinë amerikane, kam ardhur edhe me misione në Shqipëri. Kam pasur baba në ushtri në Shqipëri dhe më ka pas pëlqyer gjithmonë ushtria, tregon ajo. Mëtej Çollaku shton se pasi nisi universitetin, ushtria i dha një mundësi që të paguante shkollën 4 vite, dhe kur u bëra oficere, thot ajo, qëndrova sepse më pëlqeu shumë mundësia që të falenderoja shtetin ku jetoj, por edhe vendi ku kam lindur, pra jam e lidhur nga të dyja anët. Në fal kësaj, shprehet kapitenja, Shqipëria ndërkohë ka qenë në vëmendjen e aleancës ushtarake më të madhe në botë, duke u kthyer në një nga skenat kryesore të stërvitjes shumëkombëshe, Defender Europe 25. Fakti që më pëlqen të punoj me ushtrinë shqiptare është një ushtrim multinacional, pasi ka ushtri në çdo lloj vendi të Ballkanit, Evropës, dhe kur janë këto mundësia shtetit për mua është diçka e mirë, vijoj ajo. Unë jam kapiten Hatixhe Çollaku nga forcat kombëtare të New Jersey në Amerikë, me prejardhje nga Shqipëria, Peshkopia me origjinë. Kam ikur në Amerikë në vitin 1999 me familje, me lotari. Familja nuk donte që të harroj as kulturën, as familjen, as gjuhën, edhe jemi kthy sërish çdo verë për pushime. Edhe pastaj, pasi u futa në ushtrinë amerikane, kam ardhur dhe për misione. Kam pas babin në ushtrinë Shqipëri, edhe më ka pas pëlqej gjithmonë ushtria, po pasi vazhdova universitetin, ushtria më dha një mundësi që të paguaj shkollën, totalisht 4 vite, dhe pastaj kur bëra oficer, ndeta sepse më pëlqeu shumë mundësia që të jo vetëm të falenderoj shtetin që banoj, po edhe të shkoj në misione me shtetin që kam lind, edhe kam këtë lidhje në të dy anë. Kemi ardhur për European Defender Operation, edhe unë jam me G2 Intelligence. Fakti që më pëlqej të punoj me ushtrinë shqiptare është dhe kjo pjesa që është një exercise multinacional, edhe ke ushtrinë në çdo lloj vendi të Ballkanit, të Europës, edhe gjithmonë kur janë këto mundësia të punojnë jashtë shtetit, për mua është diçka e mirë. Krahas Kosovës, ku gjithashtu u zhvilluan fazat e rëndësishme të manovrës ushtarake, vendi ynë priti qindra trupa të NATO-s dhe partnerëve të saj, të cilët simuluan operacione mbrojtëse dhe sulmuese, testuan ndërveprueshmërinë në terren e të tjerë. Stërvitja udhëhequr nga Komanda Europiane e SBA-ve është ndër më të mëdhat e organizuara ndonjëherë në rajon dhe vjen në një moment me rëndësi të veçantë për stabilitetin në krahun lindor të Europës. Ministri i Mbrojtjes Spiro Vengu përmes një deklarate në rrjetet sociale pati konfirmuar se Shqipëria e mirëpret zyrtarisht këtë stërvitje madhore më 25 maj, duke theksuar se bëhet fjalë për një nga stërvitjet më të mëdha ushtarake, shumëkombëshe, e drejtuar nga Komanda Evropiane e Shteteve të Bashkuara. Forcat e NATO-s dhe partnere po stërviten në Shqipëri dhe Kosovë për mbrojtjen e objekteve kritike, operacione sulmuese dhe mbrojtëse, si dhe për siguri në pika kyçe dislokimi, u shpreh ministri Vengu duke cilësuar këtë një test të ndërveprueshmërisë dhe një mesazh të qartë se NATO është e bashkuar. Asetet dhe ushtarakët amerikan kanë filluar të vendosen në Europë për Defender 25, vendosja më e madhe vjetore e ushtrisë amerikane në teatrin evropian. Stërvitja në shkallë të gjerë e ushtrisë amerikane teston se sa shpejt dhe në mënyrë efektive trupat amerikane mund të vendosen në Europë dhe të mbrojnë krahun lindor me aleatët dhe partnerët e NATO-s, informon ushtria amerikane për Evropën dhe Afrikën në një njoftim për shtyp. Qëllimi është që të demonstrohet aftësia e ushtrisë amerikane për të dërguar forca në distanca të larta, për të mbajtur operacione dhe për të mbështetur aleatët e saj nga Arktiku, në rajonet e Mesdheut dhe Detit të Zi. Mbi 5.000 trupa me bazë në SBA gjenden sot në 18 vende të ndryshme të Europës. Pas mbërritjes në Europë, forcat amerikane do të marrin pjesë në një seri ushtrimesh që përfshin afërsisht 25.000 anëtar të shërbimit nga SBA-t, aleatët dhe partnerët.
Tre ushtrimet kryesore ose fazat përbën nga Swift Response, Immediate Response, ku përfshihet edhe Shqipëria, dhe Cyber Guardian,